Versailles përket Sweden, politikave ose qëndrimeve të Moskës, mendoj që ne gjithë kemi të njëjtin informacion. E mendoj që nuk është e nevojshme për mua që të informoj posaçërisht për qëndrimin e Moskës. Moska e konsideron veten si lojtar mjaftueshmërisht të rëndësishëm në skenën e arenës ndërkombëtare, kaq të rëndësishëm sa mendojnë që ne samo u svom neposrednom susjedstvu, nego ja vlen dhe mund t'ja dalin që t'i bëjnë opozit NATO-s, jo vetëm qëqësit e menjëshme dhe tyre, por edhe në rajonin Europian, në rastin në fjallë në Balkanin Perëndimor. Nga ana tjetër, Malezi, në aspektin tradicional, ka pasur marrëdhënie të mira të qëqësisë mirë, miqësore me Rusin, por kjo nuk do të thotë që duke pasur një traditë të tillë nga e shkuara, Mali i Zi do të jetë e gatshme që t'i japë në dorë dikujt tjetër që të vendosë për të ardhmen e vetë. Ne jemi munduar që t'ia shpjegojmë të qëndrim bashkëbisedusve në Moskë gjatë kontakteve që kemi pasur në Moskë me ta, edhe në periudhën më njëherë pas pavarësisë. Ne duam të marrim përgjegjësi për të ardhmen tonë. Ne duam që kjo e ardhme të jetë e ardhme europiane dhe e ardhme euroatlantike, pas një dyshim. Ndërkohë, përsa i përket pjesëmarrjes së Rusisë në ekonominë e Malit të Zi, më lejoni t'ju them që shumë shpesh falë qasjes së përditshme politike, mesazheve të përditshme që shkëmbehen dhe prezantime ose artikujve të ndryshëm mediatik të cilët nuk mbështeten në argumente. Kjo është diçka e mbivlerësuar. Pra, roli i Rusisë në ekonominë tonë nuk është aq mjaftueshmërisht i madh sa të ketë ndikim mbi kursin tonë politik, mbi drejtimin tonë politik.